Zahir Pajaziti me shok ishin ndër të parët që i dhanë kuptim rezistencës organizuar kundër regjimit. Shumicën prej dëshmorëve që kanë rënë gjatë luftimeve të ushtrisë trimtare të Kosovës kundër okupatorit serb kanë pasur edhe bashkë luftarë. Me respekt e vlerësojmë jetën dhe veprën e heroit ton, Zahir Pajazitit, por edhe gjithë bashkëluftarëve të tij. Zahir Pajaziti me shok ishin ndër të parët që i dhanë kuptim rezistencës organizuar kundër regjimit të asaj kohe. Madje shërbyen edhe si shembull i guximit vendosmërisë në rrethana teje të vështira për vendin tonë. Kontributi i tyre nuk ishte vetëm kontribut gueril, ushtarak apo profesional, por ishte edhe kontribut moral, për faktin se ata ngritën lart shpresën që vendi jonë mund të ketë liri, mund të çlirohet dhe mund të jetë i pavarur. Madje ata shërbyen edhe si frymëzim që shumë të rinj e të reja t'i bashkohen radhëve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Sot nderojmë jetën dhe veprën e heroit ton Zahir Pajaziti, gjithë dëshmorëve të Prishtinës, por edhe gjithë dëshmorëve të kombit. Sot po përkujtojmë dëshmorët e komunës së Prishtinës, dëshmorët që falë gjakut të tyre sot gëzojmë lirinë, sot ndërtojmë institucionet tona, ndërtojmë ushtrinë e Kosovës. Për mua kjo ditë është e veçantë edhe për faktin që kam qenë pjesë e njësive të ushtrisë trimtare të Kosovës që kanë vepruar në komunën e Prishtinës si pjesë e zonës operative të Llapit. Shumicën prej dëshmorëve që kanë rënë gjatë luftimeve të ushtrisë trimtare të Kosovës kundër okupatorit serb kanë pasur edhe bashkë luftarë në atë periudhë dhe është një ndjesi me të vërtetë një emocion që gjithmonë të kthen prapa në kohë, të kthen në kohët kur ne po mbjetonim si kamp, në kohët kur ushtria qëllimtare e Kosovës kishte mbetur një vetmja strukturë e cila po rezistonte për mbrojtjen e popullit, po rezistonte për mbrojtjen e qytetarëve të vendit tonë.